Përshëndetje miq, emisioni 5 humoristik satirik më serioz në vend. Breaking news, si zakonisht. O, shoku Fadil, shoku Fadil, ne vetë gjë të gravat, ma. Sa ke të zonë? Sebe, sebe për t'i këtë qikja. Si ke? Ku, shoku Fadil, qka je ka unë i gjori? Taman, kështë të zonë, nisi emisionin vetë erë, si zakonisht me vënisë. O, shoku Fadil, e kumë thirë një kamerman. Fotografu. Pa, si bjerë njëta? Ja, kamer, aparat... Kameragjia, jo. Po, si bjena, ja, fotografa. Kameragjia në ta, qinë që zonë. Jë metë kameragjia. Ja, ja, këta bojnë foto kësut. Po, dojra me marë fotografin. Edhe? Edhe i gjori fotograf. E i shmet në lift. O, qka jeka, zotin Fadil, qka jeka. Edhe e qila kideren, kideren kryesore e qila, dra. Po e ishin met ato dy dyrë që... Për siguri, për siguri. Qipojnë ato dy dyrë... Po, si zakonisht, si ka dhe zakonisht. Edhe një ona o qërë... Metke, së më isha me shti dorën. On e prekësha i zonin. A, si se gjele. Aj, jep ke zo, on e umën isha me kop. Edhe dyqyrë, vëngë e shti ta dherën, e ngre jakën atë fotografin. Vëngë e qita jashtë. Kur janë i si pëlletën, dhe shetë që aki tratinetin të akum haru mrena. Me tratinet? Aj, me tratinet. Marakli? Kur, e dyqyush e nëzira me dhe tratinetin. Ja thime edhe një branik tratinetit. Po, e kish branikin. A, për së mistërbik. Po, mës mistërbik për mas. Ja prej ka gumat, Fadil, ja kish ndro gumat. Si ja kish lo me dy përfunca. Ja kish bo kejt gum. E dhe dyqyush e palova e fruna kamermonin alt. Fotografin, kameragji, më thëmë, kameragji, fotograf. Po, one me si lempi dhe mozo t'i Fadil. Hati t'i bojnë ndë fotografi? Hati t'i bojnë ndë fotografi, hajtë. Sepse është shumë rëndësishme. Fadil, merë. Dëgjohë, fotograf, gjallosh. Dëmonë, këqyrë për mas, a pedin, dhe djetë më interesant. Letet më interesant. Pri, kadal, kadal. Kishe, a pedin, ne fitore, po. Kishe në pozicion matë mirë. Hajtë Po... Kështë bashkuar na. Bashkuar. Po, ne jo bashkuar. Në më hinëm në alianës. Në leve se shumë a kape duren, pëse që vëtë më najtë. Në hinën emocion. Po, leve se në na dhëtë me dojnë. Banë ma një akështu këshonë e lidera. E pëse ty, vishë ty më ta bo, pëse vishë ty? Banë janë dhe kinë, banë janë se këshyrë më rrugë, me njërë, më rrugë. Edhe gjë, a janë mirën e? A jena mirë? Hajde edhe njëre bëjna me dorë, kishe Perfekt. Fart për mashtre në antidore, me fillim, me fillim. Perfekt. Hajë bërë, falim dirit. Gjallosh, qënaj se dhëtë mi postu në Facebook, shumë e rëndësishme për para krejt dhe mi bërë. Postimet më njërë. Edhe në gomë, putja një bust, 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 ta këmdo kartitësën. A të dhëtë shukën punë? E gjëgjë? Punën e kemë pëtës në të na onë, fotografitë co ma shpejt me dollë. Të iksin kujdes, kujdes të iksin gjusisht. Në shpinit me i sen, me e pikrese. A dhe se i kosë në rreshka gjusish, putja shka dushu, bo marveshja veç. Me rëndësi o fotografia me dole. Fotografia me dole, para. Shkoj me thënjen. Po, zakonisht, po. E nisëm. Jeton e nisë me thënje. Ta këshyrëm, shka ka zgjell, se së më ka kalzu hiq në skenar, nuk e kam shka ka zgjell. Qitë në ngroplatë se po ankova. Po, mi thonë blerimi ta, mi thonë. Mi thonë qauzët dhe qështë të më mashtin, i farmazike, pak bajtu, se që mishti me kajtë fartë. Dhemëse, në dhemëse. Hajtë, diqka si tërqisht, ha? Dhe, tërqisht, ja, është drejtë që me kajtë. Montazher, se kogja e ke marri nati këtina, këtu i ashtin në muzikë tërqisht dërvajtushme. Gërë plan jetonin. Pa kur gjë, jena ardhë në këtë botë, pa kur gjë, ke mund këthy. Që i bije, shoku Fadil, pëse e kumë zgjedhë këtë thënje, që qatë shumë pidojnë a zërë. O, te kopë... Me glavru! Me glavru! O, ti marrë në 18 deputet! O, ti marrë 400.000 euro! O, ka dalë se kur gja me veti s'ki me morë, edhe a shumë rëndësi këtë mujtë shajtë, më bëkjo thirje, kur gja me veti s'ki me morë, pasë të libra, kur gjo heqë, veç, ki me shku, kanë me ordë, më taknu një do, më lutë për shpirtonë dhe kime hecë, qyshja ardhë, kime shku. Shoku Fadil? Ta relaksaj pak situatën se mërzitë edhe mu, kërë thoha, qyshke ardhë, kime shku. Po në ka tjetër, në ka tjetër. Pe ka zeni farë, na i thujna shtë, sfore,
e kish vetë. Barcelet. Barcelet e kish vetë. Barcua. Ha e gëzuar, ma dilë për Barcelet. Po, gëzuar, gëzuar, gëzuar. Gëzuar e shvala përfitojnë në këto zgjede. Po, kishme të këtë këta me fitu. Po, qëka këna me fitu? Në të e dinti. E kish vetë njoni, gru në vetë, i thotë, për para meja ke hecë me dikam. Tha, jo, valoj, tha, qishmëri jo, tha, 25 vjetë ke pas kërina martu. Sa valoj, vish, ti s'ke pas vetur, kerë. Pa këtët atyri të para ti, në kam e vetur, asë nga rame hisë. E mirë, ke, ke. E mirë, ke, po, tash me mujtë mi u kaldu shikuzve, kur e kryti Fadili, sa të jo dosh me kesh. Po, keshni. Se tash... Në vitë të pesën dhe të keshën, a i një të kesh? Po, kanë kesh. Edhe në dëgjëm ti që jetë në apon në Facebook. Bane, bane besher, bane like, bane në koment, më s'na shoni, po bane në i koment mirë. Edhe ju, në YouTube, bane, share, like, në TikTok, ku të nashini në për rjetët sociale. Në vynë gjishti juaj. Po, a i dim pse? Pa dim pal, mos harani, që të mbërën gropë planë që të mëse përën që, sepse kam një thënje, një thirdje, bëje një subscribe kanalin e YouTube-ës të Alsatit. Në YouTube, në më dhënë e qofë se na e rritëm YouTube-in, me besoni që kena mjo servu gjonat mira. Vesht një prejkje kime bo, vesht një erë kling, edhe për këtë jetën e ki subscribe. Mos për to, bëje. Gjithashtu dhe në Facebook e ban follow, në Instagram, në TikTok e ban follow, po ideja e rjetëve sociale edhe fotografis ishte popull deshtëm mjë informu shumë fare partit politike e janë të që na i thojna në boost. Për ndryshet në reklamim. Boost të reklamojmë, a? E reklamojmë. E tash nuk po më jetën me kuptu. Po. Asë nuk shesin kur gjo. Po. Asë nuk janë kompani. Po. Asë nuk... Ta është deputet. Kandidat për deputet. E tja fut boost 100 euro një postimit. Propozoj për shemëll njëra mas shumë të që ka hargju. Bas analizove që i kena bësë, që përshjet edhe këtu. Po. Do më nështë kompanija meta që ta shta jep transparent, krejtë këtë punë. Po. Do me thonë, ka busta 5 herë të njëjtën video, të njëjtën reklam, ja ka fut ka 100 dolar. Po, hajë, Fadil, ku është? Për shemëll, lëshua blerim full screen na e spjegoj na jeton e eshe. Po, ku e në paret? Që, për shemëll, që? Paret. Këqyre tash, që këqyre që kja video e për shemëll. Po. Që, kur ta prejkom këtu. Edhe e këqyrem sëher e ka postu, a po? Po. Shkojnë atë e posh. Që këqyre, 100 euro, a e po? Po. Se e kum shpejtu pak videon. Po, anë e ke shpejtu, se normalisht se duhet me jetë me ritëm të shpejt, se kena shumë për me thonë. Me jetë të tëra mund është me pa busta. Po. Që këqyre tash, qëre, 1, 2, 3, 4 erë njëtin bust. Po. Kja është partia e LSDM. E mund me thonë audiencët nuk është konvencionale që i në quë dhe... Ja, ja, qojmi, na, blerim qojmi. Na qojmi, sepse kena me umunu, mi shpjegu, pa u rezervu, adin pa thonë mas pëqona, mas nuk pëj, jam kodrja, se kena me lorde. Qa në ullë, në burra, sa pëtoni. Merënci është që kena mi po asë të cilin subjekt politik, i Fadili ku me na i shpjegu ma mirë, se u morë ma shumë e këtë temë, ku me na i shpjegu reklamimin. E tani në fund, ku me thonë edhe në disha. Hajde lëshama ishë kryeministrin Kovacevskin në full screen të shojmi. Blerim Kovacevskin që ishë kryeministri, do me thonë që edhe këtë një, do me thonë veç partia, veçant kryeministri, veçant aj thash e kena shpejtu se ka një javë ditë mund është me po busta, ka 100 dolarë, e cilat që shpëshien edhe në këtë video, Kovacevski që këqëre ku janë atë e për shemëll paret, 100 euro, që kushe ka postu, janë informacionet e sakta. Transparente. Transparente, 200 euro. Po shkujnë të rënu? Po bo, se atë dita konë shumë e rëndësishme me dole aja, vedin? Po, edhe kejnë në fund të dreqë. Po, edhe në fund. Shkujnë, blerim. Do me dhonë me partijën e dytë matë madhe, ose partija dytë e madhe opozitare më që një, lësë dhe mëja është partija në pushtet momentalisht, ta shkëna me vëmëronë, vëmëroja, qëre, vëmëro dhe vëmënej, qëre, 199 euro,
199 euro, ka 175.000 deri në 200k, ose 250. Po, impresione, deri në 300k impresione. Jënë impresionu. Jënë impresionu me në busa. Po, shkojmë tutje, shkojmë tutje. Qëllimi, qëllimi i ketë kësoj, mishtemi, është me kalzu, që sa pare shtihen në reklama e në fakt, në fakt nuk është që reklamojnë diçka, që shë tha Fadili, përveç që e prezentojnë vetën. E dyqysh, mu edhe kur postoj në ajsen në Facebook ose në Instagram, ko gja me kujdes se bëjë se dyqysh më vjenë marë, tha më stimë për nëna. Qka është i ryshi ty në me dalë, më. Do më ti, kur ta bajsh boost, ose kur ta bajsh advertised, ose jashtina të kjerë një 200 dolarë edhe në frigider, del. Po, po. Une e kam komplet idin, o burra, dhe gro. Dhe gro, krejt kush merë në me në politik. Ju nuk jeni, dhe gjoni, ju nuk jeni kompani të cilat shqitni diçka dhe që duhet pa tjetër me pa. Njëzit ju shohen, e kini postu, aj që ju do një van like, se pasha zotin me qëto pare, ka gjasene këshëm regullu. Seriozisht e kam jeton, që shkojna me Ali Ahmetin, kryetarin e BDI-s, qërë, dorën zemër, seriozisht jam të thonë, pa majt anas, pa majt kur gja. Ali Ahmeti ka mas pak të i postime. Për shembull, një që njerë ja ka fut të bimit qëndror koha për presidentin e parë shqiptarë. Për mi më ledo njerë zëtje. Shkojna... Kretë vishë 100 euro i ka shtia? Jo, i ka do postime, po në krasim që ka të edhe 300 euro për shembull. Apo që e ka bojnë, nuk e ka bojnë Ali Ahmeti, e bojnë atë PR-it, normal. Normal, normal. Shumë punë s'kim përim, le ta shohin edhe shikus. Këto janë transparente në Facebook, do manë kush din pak më umarë me këtë punë, mundet me i pa dhe vetë. Do manë ashtë targetimi, ashtë banë targeti ku po dëna në nëknina. Zuckerberg e vetë që shtin paret në gjepë atje fapëve, fapëve, fapëve. Na reklamohemi. Se këtë që i ka ngushtë, senet? Apo më nëzirë në daljeve. Në nëzirë në bendalje. Që të vej groplanë, se ka qenë groplanë edhe këtë, apo në si politikë. Nuk i ka heq, qashtu që një pare. O, mishtemi, o, dashamir, e kuptoj që reklama, e kuptoj që fushata, e kuptoj që biznesi ju, se ju e keni këto biznes, është njëtë si kur mja bo një femdes në tërë me sy. Në që, e kuptoj. Po, ollë me pak dozën, sepse që të linjen me popullin që e keni, në fund ditës, ju e një biznesi, e klienti keni popullin. Ta është në qofë se do një pak mi trajtu popullin, na një pak ta gjinë Zuckerbergit, e lëshanja një pak popullin. Shkojna, shkojna me rënë, se thujnë me din me... Akesh, akesh. I shumë i mirë e ka, nuk i pëllqy shumë. Po mos thujnë që nuk i kemi analizu. Krejt, shkojmi të Bashkimi Demokratik për Integrim shpejt, që të ma full screen, do më dhonë Bashkimi Demokratik si parti, ta shohen pak edhe këta kogja mirë kanë bon boost. Po, në fakt sinonim i BDI-s është Ali Ahmeti, kështu që... Po, jo, dhe partia, po, dhe partia që, se dorën zemër, partia ka bo boost, Alija ka bo shumë pak flasë si fanpage. Shkojnë atë Besa, me njerë blerim, shkojnë atë partia Besa, Besa që e kemi edhe Besen këtu, edhe Besa kogja, kogja e këshin shtri dorën, Zuckerbergit ja këshin shtri dorën gjatë këtyre viteve. Për ju që potencialisti jene artasha dhe kene dhe televizionin, bos në nënkuptën në reklamim. Reklamim i qojnë pare Mark Zuckerbergit se veq ju gujt ju ka uzaj ka punë të mështë. Se adi në sëmpi bë një 30 miliard. E ta ne po mënohëm edhe nga... Edhe alianca se... Më stojnë të një jo alianca në alo neve onësh. Edhe alianca në shumë. Shumë edhe aliancën për shqiptarët. Aja pas ka gju në i grështë? Pa ja kish gju të edhe këta pak. Që alianca për shqiptarët? Që zi adi në sela? Që 100 euro atë vuk? Impression vist 8.000 dhe 9.000. Po, varsisht. Pse, pse? Që shakon pas zore atë ditë, ta pë Qërë, 100, hoppa. Pika, pika, mushet pusi, shoko Vadel. Populli dashur, kjo nuk është e drejtume ndaj asë një partije, asë një subjekti, asë një personi i cili meret me parti dhe asë në kryet e partijës, ose e udheqë në do një grupacion partijak, por
Nal ne pak dorën që sa jetoni Zuckerbergi se fort mirë i ka sen e taj dezu. Edhe ty besedi për banjeres. Pas like sa ban. Hes, bre. Hes. Hes. Bile me konë që ta kthej like-in. A, ke po. Hes, që e vishë merë borën që në gjep. Hes, që të asfalinderit asis. Na, jena me një situat shumë interesant, jeton e posh, Gjermania që e ka autobanin për shamëll nuk ka shpejtësi, hiq. Po. Ka njerë e lejojnë sot mu në shgrahi. Po. Kene po lirë në ato sot mu në shgrahi, sa ty një thamë nalje pak dore. Po, po, po. Edhe propozoj me po materialin sa shumë interesant. Blerim, lëshoraj materialin të shohim, që të dinë shikus për shka po folim. Edhe me stonë full screen më tranove. Qërë, si shkruan faqja specializuar, dedikuar veturave, autoportal, shumë turist nga e gjithë bota vinë në Gjermani për të përjetuar vozitje në autostradat pa kufi shpejtësie. Tema është pse s'kan kufizim shpejtësie në autostradat gjermane. Dhe gjëmë jeton shumë e rëndësishme. Nale qëto, është interesant se edhe paketat e veçanta ka tulltimit në përbot, duma destinacionet botërore, duke përfshirë Japonin, Kinën, vendet arabe dhe shtetet e bashkura, lëshua video që organizoj një tonë, njëherës që kanë me shku në Gjermani me e vozit palimet. Pa. Nale qëto. Qëre, lezova. Ku përfshirë vozita pa kufin në autostradat e Gjermani? Vlerësova që Gjermania gjeneran 10 miliard euro në vetë bazuar vetëm në këtë përvoj turistike. Prej asfaltit, nxerë e padilin zë e jëdhënohet. Prej asfaltit, dhe më thonë, për një me aja thënja që është pej pleshtit me nxerë vjamë. Ta vërtit, pej pleshtit e nxerën do vjamë. O ti, qërë vjami, 10 miliard euro. Euro ingi, dhe kjo është e analizë. Popull, është e analizë e një portalit që merët vetëm me rrugë dhe autobane. Do me thonë, 10 miliard në vit i merë Gjermania prej organizimit për krejt botës që vinë me vozit palimet. Me që dhe se pas ka shumë mirë asfaltin, për dhe qërë? Ja, që të e pekam një vështybje, që të është i harnum asfaltin? Ja, e kam rejtë, së treshin e kam bo krejt. I harnum. Tri e kam bo. Dhe që të edhe me asfalt keq? I morën 10 miliard. I morën 10 miliard. Na dhe me të mirë, së ne morëm i me të likë. Një me të likë. Hajde. Vazhdojmë i materialin, unë e propozoj jeton, se kam një ide interesant me lidhë me Gjermant. Po kure ke posti pa interesant në ide? Jo, jo, qërë ide kam. Maqedonia Veriut, vend për turizmin e depresionit. Nale me qëfak, lërim, nale. Në Maqedoni shiten bi 9.000 kuti depresin, diazeponi, hapa për depresion. Pa. Edhe kam onë një ide. Pi krejt botës njerëzit që thujnë jam në depresion, për shalë Gjerma, zvistroni depresion. Maqedoni me se e është e thellë, e kam menu. E kam menu, hajde. Punga dhe fotografia, shkaj, në? Shkaj, pa. Qa që ka publiku për të rritë? Popull, propozoj që ne të bëjmë turizmin e depresionit, me marë popujt e Evropës, që janë në... Shë fikë që rëzën gjire nga petë përma tiktika? Falë, vazhdo, vazhdo. Dhe me marë, me i prunë këtu në Maqedoni, e me po që ka depresioni, edhe ata kur këthejen vendin e vetë në Evropë atje, këthejen të shëruar. Edhe po besoj, s'kom thonë që seket. Që e prisha thune. Po besoj jeton që edhe në... Na 70 miliard Jovic, me që të falloj ideje dhe me që të falloj konceptit të turizmit të depresionit, i mori njërës depresiv, i bim këto, ata shuojnë shka në depresioni, si drita, kokë në unë. Edhe e këthejmë, ja pagojmë edhe biletën. Shka ta merë menja ty për këtë ideje? A mund me jetës? Shoku Vadel menaj që e ke bo një analizë, jashtë zakonisht, përmbajtësore, pa dosh më të abosë qefin, sepse në Europë, edhe në Asinamet, me analizu që është në Europës, po në Europë, shtres, mësëm bë shtres, më ka bë shtres, bëj shtres. Kësh me shtresin. Që pas këtuja i plaki që i shku mi vizitu djemët e vetë, e që ja bënë edhe që shkallove, o, mizë.
Mie David një varë shtreje se ta ishtu i qitë fare. Me zatit se zatit ta bish fare bi qitë. Atena shtreje? Që kjo shtreje si Fadil menaj që është i tekson edhe që shëndrohet në depresion. Po kjo është depresion pe i smira. Se atje në qopë se nuk i të hyra momentale nga biznesi, shkën e falimentan. Qopë se s'ki të hyra të mjaftush me si individ, shkën e falimentan edhe vetën. Shkën e qëtë në reklamacian. Edhe ti e merë rogën potencialisht për 20% ma tullë. Bile, një informatum falë, se ju marë me këtë punë, e kanë bo, për shemëll, jenë konë social hilfe në Gjermani, e kanë... Ja, social hilfe. Social hilfe. Ta shë kanë bo, parja e qytetarit, që mes me ofendu ato që ashtë në të i marë ato pare. Ja kanë ndru dhe termin, të ma populli doshur, Gjermant e kanë ndru termin, pare që ajopin sociali, i thujnë parja e qytetarisë. Autoreverse. I këthejhet qytetarit. Qytetarit, parja e... Tash, qka do shta me thonë me ato që njësa, që e vërdetove edhe ti, do shta me thonë e gjo. Në qofë si në Republikën të në mazdinin e veriut, ndodhë që falimentan me biznes, e din, në qofë se falimentan edhe si individ, e din, edhe potencialisht ku përfundan individi. Në diazepan? Po në diazepan gjithsesi. Në diazepan? Dhe kej për të këtyr në fillim të temet të cilin e ka bo analizë Fadilje dhe që me të drejt dhe i do shumë të drejt, është se cili shtet i zhvilluun përendimur, duke përshqit Gjermani, Zvicër, Itali, Francë, Austri, e gjithiu, mi mora ta njerës që potencialisht kanë depresion, mi prunë në Republikën tonë, edhe ata me po vërtit qka është depresioni, e kur të shojnë vërtit qka është depresioni, ata kanë më këthyt lumëtur, e të busqeshur, e më të lumëtur se në herë që kanë qenë në jetën e tyre. Që që të do të dhejtë? Materialin e vazhdim, jetën ka të baj tash jo me depresionin, po me një farë nga tutë. Qërë, dorën zemër, kërë kemi po edhe kemi diskutu që kërë material a me shku në emision, a jo, ti thoa le të shkonë, unë e përdu me thonë një diqka. Popull, mos u frigoni, nuk e dim... Fatë e që po ndërprej se tema o shumë ndishme për diqka, po më bëhen si libore. A, garanë të garanë e farë zhë, a si shi, thëjmë bëhen zëna? Ja, për nështë ta syni pranë vejre, se. Nështë ta s'ke tema shumë rëndësishme, a? Ja, shumë. Po? Blerim, propozoj që për me po jetu një son është të rëndësishme edhe populli jam me po son është të rëndësishme, propozoj të shojmë materialin NATO dhe lukta të rritë botërore. Do, daj ma në tema të rëndësishme, neve në delë një qka. Në të shka, ke vërë. Këtë të shka që të një parvejere, të mundu me umër me dhamë. Hajde shkujna. We'll get involved whether we like it or not. You need to have water, you need to have... radio on batteries and you need to have a flashlight on batteries to make sure that you can survive the first 36 hours. Things like that, that's simple things. I'm not saying it is going wrong tomorrow, but we have to realize it's not a given that we are in a drought. Pikrish, videoja nuk e di asht e prejme e mundune, e nëzërët për kontestit, kur komunisë nuk të atërit botërore. Fjolla fundit jeton, ashtë shumë e rëndësishme. Po që nuk ashtë dhurat, liria nuk ashtë dhurat. Liria fitohet, liria mbahet, dhe mirë mbahet, dhe dhërtohet për dit, për dit, për dit, për dit. Qka ki me thonë ti, për lirin edhe për paqen, jetën sa shumë, jo paqen që e hajna një këtarë, paqen si paqen, si liri, si stabilitet, paqen aje këtë. Ma e vërdet. Bill Gates ka pas dalë para një 5 vjetën që se zgavoj edhe ka pas folë për një virus potencial që për i kanoset botës. Edhe kështu, si kur nga Shqiptarët edhe si Balkanas, s'po t'latë vishë për Shqiptarët, normalisht që e këni nga marrë me talë, me përshme, me Bill Gates, qka din kjo Bill Gates? Bill Gates që është... Shetë kompjuterë. Po, që e ka marrë kompjuterë. Po, dhe me shetë kompjuterë. Qka din kjo? Po, e ka marrë Windows. Që t'kthejna, që t'kthejna një migjo kështu të gjaminja lopit, që pi qaj, edhe vishë një roj kishë pasmet që të, edhe e përzi kërë, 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 kërë,
e ke s'po di Bill Clintoni, se unë pak ma ndrysh e kësha bo. E na, problemi është, Qëra, ai nuk ka të dita, generali, se unë... Ai generali nuk është të dit. Ti sen sa të dit. Amo, unë e ma ndrysh. Në qoftë se, kjo material që e po, rezultan të jetë i vërtit, që mos të ketë nai dublim, nai sinkron. Që të shohë me inteligencë. Po, në me inteligencë artificiale. Mos është nxjerrë nga konteksti generali. E keni parasysh, i lojnë të gjitha opcionet e hartë. Por, hipotetikisht po themi, që mund të ketë diçka të vërtit. Vërtit, pa dosh me konë urzi e me një lëzi. Por, që generalin do të amorëm seriosisht. Ja, ja, na e kena marë seriosisht. Blerim, blerim. Materiali që vjen vazhdema shumë, do mon, dis, api thojnë dis? Dis, na i bojna generalit, general, neve na bin kungjat, o general, leti mu roko bende atë bateria, jam nështë të dëmu i azene, këqërë në me shka ka ndodhë, një, këqërë në materialin së vëm keshë, shkojnë materialin, këqërë, ngojë. Këqërë në Kosovë që ka bojë, i ka njën pëmë, i kanë njëll pëmë të shkolla, edhe i kanë ngullë kungjin. Tash, kungji zënë, pëma nuk zënë. Jetu pati, prap. Do me thunë edhe kjo prap. Do me thunë që kungji që shka zënë, pëma o thonë. Edhe, që ka me bo, tash? Ja, s'ke që ka me bo, valo, e hecë vish me dhirë generalin. Ja, vish ka bo, që kjo të garantoj që nuk ashtë e bone me inteligencë artificiale. Ja, kja është, kja. Qka ka ndollë, spjegua jeton njeri se kungji, pema, se mora bashkë mirë. Zakonisht, kur mjelen pem të reja, fidanet të reja, i vetë një këngjë këtu ofer për me majtë. Një dru. Pak ma i furë. Dru, po, një shkop, pak ma i furë. Për me majtë drejtë, për më rritë ajo fidonja drejtë. Edhe qka ka rezultu? Ka rezultu që fidonja cila ka qenë e destinume për më zënë, për më rritë, nuk ka zënë dhe ka zënë kungji ose shkupi cili e ka shti për me majtë pëmën drejtë. Tash, në vija trasha, qka në jep me kuptu? Neve qiptore edhe kungjin në zemë. Por që gjithë qka më lidhë me atë kongën Agnan vë kë Sinan Dosalio. Mrapsht, mrapsht... Krejt mrapsht të me shko njëta. Që edhe këti Amerikanit i kë shko mrapsht, ndjekim materialin. E ndjekim materialin, nuk jam të shku blerim. E ndjekim materialin, shumë interesant. Qa marë të bo? Shka të mo? Shta shtë spikoj jetë të nga pëtjen? Dëma gjasht. Shka o bove për të përseritet? Nejse! Për 4 sekonda ose 7 sekonda... 13 sekonda. Co? Për 13 sekonda. Për 13 sekonda, blerim, mos e lësho materialin, e po, për 13 sekonda njeri ka pi 2 litra lang limoni original me asi pibza. E ka prish ljotrën, e ka prish ljotrën. O, i papishirë, a e den sa pare të shkojnë për me ndresë se një telefon dikur që ka lënë. Bashdo, ja, në alionë. Ska problem. Sa pare të shkojnë me ndresë lukëthë në zëdni që e ke tërbu. E ke tërbu lukëthin, ja ke qunë 1 liter. Lëngë limone, ati që e ka ndodhë lukët e të bërë, ku. O, zëti malë nalë, se më tranaj. Edhe bo, u bej kujdetë shumë, bënëve. Po pse velen telefonin dhe jesë dhe? Fatoni me thiri. A fatoni, a? No, me fatoni na thiri. Hajde, s'ka. Fatoni? Po. Për shëndetje. Kemë të drejt, kemë të drejt. Masi na thiri fatoni, edhe ka orë vokti pak, edhe na me bo boost. Po, me bo boost? Shkojna me boostin tonë. Shkojna me marketing. Rënjë, i nësën që ja ka po hojri në borgë, si qaj. A ke po, ku del në po ka në barkë. Shubirubi, dëp, jes, ja vinë njëshin me kanë si. A e pe, Fadil, me shihim. Prishë qa, blerim, a kina vakt. Fadil, aman më në gjithë, qoza dikon, shpjafqisin njerëzve për një me qire, një tim, se ti lofin benzirë. A ke po shpjafqisin njerëzve
mish në restoran me kaci si gjonde. Po qoza, ko na i kënë këtu, shumë mish me kaci, edhe na me vosh që biri bidap, dap, që na pruni di shka qoza. Ha? A, e, pa min. A ma ujin? Nejse, dia zeponin që të qepe qesëm na. Edhe kanë drejt, ka drejt edhe qoza, s'ta ka pru, se e poshti vetë veti u viç vishët u bo nërvaz. Shibiribi da, da. Vishë e poshti, e poshti, po mjën. Kështë që përzije, përzije, qashtë dhe, ha? A, e kipa. E përzije qiptarë. Pa, e përzije, e përzije. Para se me përmbyllë emisionin, shkojna me Spartak në gjelen, e ka thonë një sen, shumë. Jo, jo, më zuhët, se? E kina qenin. Qenin qen e kina? E kina qenin. Qenë! Falni, shiku, së ndëruar! Numëri jo një telefonit këtu ku jenë... Po, ledzoj mërë që ku t'i kom shkru, që rëgoj ki qenë. Hau, hau! Jo, për për të shohën edhe nuk kanë skenarë që kjo, për s'ka lidhje. Po, mere be pak shizat, mere se t'i ben kërzet gazeve. Po, valoj qenë, këka. Po, t'i vish lëpmi. Shiku, së ndëruar, në numëri në tonë telefonit që del këtu poshtë, mëni të dërgoni video, lajme, ju kemi të reguar gjdo emision që ni dhe i gjithin dhe... O, kam keshët, ajme një pardon protezje, që ku që zma odhe në dorë që me lëpë, për para, të sizat. Për një parë sizat. Protezë është aja që... Shkojmë me materialin që ne kanë dërgun numëri në tonë telefonit që a këtë poshtë, i shkreti ka desh me ongër në qipë, e i ka me të krytë. Ku ka ndodhë kjo pra përzeshtë? Po mu më duket si mbas regionit prej kjo ka ardhë materiali, më duket që është Tetova. Tetova. Gjibëj, babo. Ba, që i ka ndihmua dhe ja ka hej. Kthehemi Blerim, do ba, mos harroni, dërgoni materiale se do t'jeni pjesë përbërës e emisionit. Dhe do t'juruat konfidenca në së cilin moment. A jasë, diskutohet. O shumë rëndzim e thonë në së cilin emision. Kare se me shkua dhe me piju në këtë ilaqin t'ina i prunin qazimi. O qazim në t'lipo ma si shibirivi dap dap që pibin me kacimi. Po që oza që je pa që? E ka po, e ka po, pibinimi që jena pa që. Qërë jetan shka ka thonë, Spartak në gjela, qërë, dëgjohën. Ndëgjohë? Nuk ka rëndësi me këflë. Rëndësishme është me këzgjohë. Perë, me këta e mbyllin. Perë. Shubi-rubi-rubi-dab-dab, shikus, të mërruar. Edhe në atë borë kënë rëngë. Shihemi në letë bëhëm me veshërasin si politikanë të dhe. Yes.